Landysin e kemi në një linë të drejtë për drejtë. Më në fund, Landi, na dëgjon dhe na shikon besoj. Po, më në fund. Faleminderit për ftesën, është gjithmonë kënaqësi. Ka probleme, nuk e di. Ka ja. Ka mendjen e vet edhe kufja, do atë. Ligjëzën. Atë Landi, e para njëri si po kalon në gjithë kjo situatë, për ty që ti që je një artist aktiv, shpeshherë të shikoj që del përbrap nga liçeni, palestra, kënga. Kemi pas parë nga liçeni, duhet të themi, po. Si po e menaxhon gjithë situatën? Shikojmë pak. Na thuaj. Po, miraku më i madh është për familjen dhe për njerëzit të cilët ti ke për zemër dhe mundohesh t'i jesh pranë në këto kushte, nuk është se ke çfarë të bësh shumë përveç se ti japësh si thua zemër me nëpërmjet telefonit ose nëpërmjet kompjuterit. Nuk është se ke shumë për të bërë, unë mundohem, domethënë unë mundohem ta mbaj veten aktiv, nuk është se kam problem të pjesë, por të thash, miraku më i madh është për njerëzit e tu, për ata që ti kujdesesh gjithmonë dhe kjo është ajo që të bën diçka. Dhe të vjen natë sepse nuk shprehesh dot se është diçka e padukshme, nuk është diçka që ti e di ku është, dhe shkon rreth thuarë si është muhabeti, hajde ta flasim këtë pjesë, por është diçka që ti nuk je pa fuqishëm. Por ti ke edhe një tjetër merak, nuk janë natyrisht vetëm prindrit e të afërmit e tu, por ke një merak tjetër për sa takon dhe fëmijëve me aftësitë veçanta, duke qenë se menaxhon edhe Special Olympic. Na tregu pak cili është meraku më i madh që ke në këtë situatë. Po, ai është një prej merakeve kryesor, u bë tashmë në prill bën 3 vjet që un punoj për Special Olympics Albania, është një përgjegjësi shumë e madhe. Pjesa është që kjo lloj kategorie që personat që kufizuar intelektuale duhet të jenë nëpërmjet sportit, me që po flasim për sportin, duhet të jenë aktiv të paktën 2 herë në javë. Pra kjo është pjesë e trajnimit të tyre. Ata duhet të jenë të stërviten të paktën 2 herë në javë në mënyrë që të jenë të shëndetshëm etj. Etj. Dhe pastaj gjithçka që vjen plus është vlerështuar. Fakti që ata nuk po stërviten ose mund të stërviten shumë pak në kushte shtëpie është një regres i gjithë punës, edhe jo i punës më tepër Special Olympics sepse neve jemi aty dhe duhet ta bëjmë atë punë, por vetë për ta kjo besoj që ndikon negativisht. Është një situatë e cila natyrisht është një situatë negative dhe do duhet që të bëjmë këto sakrifica që të gjithë ne, megjithatë ju jeni gati që me të mbaruar kjo situatë të rimë këmbin, po themi gjithë listën e aktiviteteve, programet, ato çfarë ishin vendosur që më parë që të kryeshin, pra ju si Special Olympics i mbeteni të përkushtuar, po themi, angazhimeve tuaja apo jo? Absolutisht po, neve kemi gjithçka gati sepse Special Olympics ndërkombëtar ka një agjendë të saj, një kalendar të aktiviteteve, po gjithashtu edhe neve kemi që mund përmendësh një puna që po bëjmë me Bashkinë e Tiranës tek shkolla Ibrahim Braja, të paktën për 2 herë në javë aty studentët ose personat që të kufizuar intelektuale kanë mundësi të përsëriten minimalisht 2 herë në javë. Për këtë do përshëndes edhe vullnetarët që na kanë ndihmuar. Aktivitetet i kemi gati, por gjithsesi dhe gjithashtu neve kemi në fokus zhvillimin e qëndrueshëm, të cilin duhet me patjetër ta ketë fokus kryesor dhe prioritetet e qeveria, jo vetëm tani, po e gjitha viteve. Pra, me të mbaruar kjo, urgjent duhet një plan i mirë menduar dhe i koordinuar me të gjithë grupet e interesit në mënyrë që zhvillimi të jetë i qëndrueshëm. Ky është fokusi kryesor, gjithë zhvillimi i qëndrueshëm. Absolutisht dhe gjithë përfshirës në Tiranë, Shqipëri, po gjithashtu edhe pjesë e planeve tona ka qenë edhe bashkëpunimi me Kosovën. Unë të shikoj në formë të mirë, Landi, edhe pse karantina ka punën e saj. Si po ja, çka ke ndryshuar? Ke ulur të ngrënit, ke shtuar... Jo, dje në lidhje direkte që bëre me Arlin Disën në Lajmet e Darkës, pam që aty në sfond se qishte një vegël në stepa, se qishte një gjë... E pasin një parë shumë sakë. E pas ke pseur... Jo, më përritja që të dilje pa aty prapo, sot e shikoj që... Qarë po bënë, qarë është rutina? Mundohem bëj disa kërcime, mundohem ushqimin e kam kufizuar sepse oreksi nuk e kam aq të madh, po edhe duke qenë brenda e kam kufizuar diçka ushqimin, mundohem të bëj kam ca gira që janë relativisht të rënda dhe por ushtrimet ditë ti modifikohet dhe ti përshtas që ti bëj edhe më të rënda. Madje gati një javë që bëra stërvitje këmbë dhe akoma ndjej dhimbje të lehta. Sot duhet ta provoj prap. E thash, çështja nuk është tek mua, unë mundohem që të jem aktiv, mundohem që atë që bëj edhe ta përçoj sepse dua që të mirën mos ta mbaj për vete, po ta nxjerr jashtë, ta shpërndaj me njerëzit që dua, por edhe me ata që s'njoh. Thjesht një këshill. Kur kemi mundësi të bëjmë mirë, pse jo? Por e thash, për mua nuk është problem që të mbaj veten aktiv, të mbaj mendjen larg kësaj të keqe. Kam qenë në sprova dhe shumë të vështira të cilat i kam kaluar. E di që kjo do kaloj. Po kënga, muzika, çfarë vendi zë në vetizolim?
E dëgjoj me kufje, kam shoqe të mirë, kam shoqe të mirë kur bëj sërbitje. Mirë, dëgjoj, këtë ndoshta duhet ta pyes në WhatsApp, po nëse keni numër berberi, çikoj që je i qetur. Berberit, numri berberit që është dje erdhi më qethi, është quhet Roland Hysi. Në pasqyrë, ha? Në Skype, bravo, në dhe se këshila. Do të nga të këshila se duhet që kosh djem tanë këtu kanë probleme shumë në dhaja dhe janë të tërë me kapelin kokë se nuk t'i se si të shenjë. Edhe të qetërin e bëra vetë. Edhe të qetërin e bëra vetë. Landi, mundoni të amë vetën shumë të zënë. Do doni vërtet të qëndroni më gjatë me ty, ti e di shumë që ne duam fort, por që fatkesisht koha që kemi dispozicion kaq, kemi vetëm 2 minuta në fakt për të kaluar linjën pastaj tek lajmet. Gjithsesi, do të jemi në kontakt, besoj që do të jetë kohë gjatë, kam përshtypjen kjo e karantinës, kështu që her pas here. Shpresoj të jo, natyrisht, por që her pas here le të qëndrojmë në kontakt dhe bëjmë një tjetër bisedë dhe për të mbajtur njëri tjetrin në shoqëri apo. Me shumë pesi, sepse ju keni qenë mbështetës të kauzës tonë, si edhe shumë media, por edhe objektivizmin duhet ta vlerësojmë maksimalisht. Patjetër. Faleminderit juve dhe shqiptarëve do t'i thosha që mos u shpërqendroni fare, mjaftoni të kujtoni emrin e Flamurit dhe jemi gjithçka që shkojnë rregull, sepse Zoti vetë tha me gojë që kombet shuan për midhe, por Shqipëria do troj. Pra mbani mend këtë vargu dhe jeni për patriotik, jeni bër të motivuar etj etj. Faleminderit. Lam të hysi zonja e zotrin nga shtëpia e vetë sot në mëngjes për të ndarë edhe disa momente të këndshme së bashku në shoqëri. Mirë.